ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندرِيمت لَفْدِرِيمَتْ أَذُرِيمَتْ حمدي دتم الله تَزَّوَجَلُ وجل درس الصلاوات سلامة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم familjes e ti të ti, shokëve të ti dhe të gjithë, atyre të cilët e ndjekin rrugën e ti dhe rinë ditën e gjykimit, Allah nabëm për e tyre, amin. amin. Vëlezër të dashur, besimtar, temat të cilën fillim ishte përkujtoja vetën time, pas e insha Allah të dhe që përkujtoj edhe juve, ka të bëj me temën vëllera e agjerimit të ditës së Arafatit. Vëlezër të dashur, nga shpërblimet, që mësë shumëti Allahu i lartësuar në shpërblen neve si besimtar, për vepra tona na file vullnetare që ne i bëjmë brenda vitit, është dita e arafatit. Pra në asë një dit tjetër brenda vitit, për vepra tona na file vullnetare që i bëjmë, nuk mund të marim shpërblim, se sa vepra tona na file që i bëjmë në ditën e Arafatit. Sepse, ditë Arafatit është dita më e mirë e vitit, dhe këto 10 ditët deri në ditën e Bajramit, janë ditët më të mira të komplet vitit. Për atëm, është mirë që edhe gjatë këtyre 10 ditëve, por më tepër edhe në ditën e Arafatit, ne që nuk në ka mundësuar Allahu të jemi në haqë, të mundohemi që në këtë ditë të veprojmë vepra të mira vullnetare në maksimum. Duke filluar me agjerimin e asaj dite, me dhenjën sadaka, me namaz, me lezim Kur'ani, edhe me përkujtim Allahun dhe me vepra tjera të mira. Ndërsa, se shpërblimet e veprave tona të mira që ne i bëjmë brenda këtyre dhjetë ditve, sidomos në ditën e Arafatit, për vlerën e tyre ne kemi edhe ajetë të kur anore që të regojmë vlerën e tyre, por edhe hadithet të pejamberit sallallahu aleyhi wasallem për vlerën e këtyre dhjetë ditëve, në veçanti të Arafatit, aq janë të rëndësishme të Allahu Gjellëshanuhu, sa që Allahu i lartësuar është betuar, është betuar në këto dhjetë net. Thot, uale jalin ashër, pasha dhjetë netet. Pra këto dhjetë ditët E këti mua i deri në ditën e, e Bajramit Ndërsa për shpërblimin e agjerimit të kësaj dite Dhe se shpërblimet e pume vullnetare Janë shumë të mëdhaja në ditën e Arafatit Thot për jambere a.s. Si jamu jomi Arafa Ahtësibu ala Allahi en ju kefire senën leti kablehu Vë senën leti ba'dëhu Agjerimi i ditës së Arafatit është sebeb për shlyerjen e mëkateve të vitit të ardhurshëm dhe vitit të kaluar. Pra, me një ditë agjerim Allahu na shlyen mëkatet edhe të vitit të ardhurshëm edhe të vitit të e, kaluar. Për këtë qështje në një hadith qëtë për jambere e salatu e selam thot kështu. Ma min e jam il amel e sali fiha e habbu il Allahi min hadhil e jam. Se ne duhet shtuar në këto dhjet dit, në ditë, në veçantinë, ditën e arafatit, punët e mirë, si janë më të shpërbli e ratë, thot për jambere e salatu e selam. Ma min e jam il amel e sali fiha e habbu il Allahi min hadhil e jam. Puna më e mirë që është më e dashura Te Allahu brenda vitit nuk është më e mirë, më shpërblirë, më e dashër se këtë dhjetë ditësh. Jani e jam e pra dhjetë ditëshin. Ka luja Resul Allah, walel gjihadu fi se i thanë, o i dërguari Allahut, as edhe gjihadi në rukë të Allahut, lufta në rukë të Allahut, pra të të luftosh, në rukë të Allahut nuk është më e vlerëshme se punët që i bëjmë në këto 10 ditë, e në veçantinë në ditën e Arafatit, as Gjihadi, për nëse bëjmë Gjihadi në jashta këtyre 10 ditëve, as Gjihadi nuk është i vlerëshme sa punët brenda këtyre dhjetë ditëve, kal, walal Gjihadu fi sebilillah, tha as Gjihadi në rukë të Allahut nuk është më i vlerëshme se punët që bëjmë brenda këtyre 10 ditëve, si do mos në ditën e Arafatit. Illa rëgjullun kharegje bi nefsihi wa malihi, felem jërgjih min dhali ke bishej. Përveç nëse një njeri ka dal të bëjt gjihad me pasurin e ti, me trupin e ti, dhe nëse bjen dëshmor, aj e te i kalon shpërblimin për ndryshe të gjitha punët, gja gjithë vitit, mësë shumë të që shpërblehen, janë në këto dhjetë ditësh, sidomos në ditën e Arafatit. Losim Allahun e Lartësuar me emrat e Tij të bukur dhe cilësitë e Tij të larta, të na mundësoj neve, të mundësoj fëmijët tonë dhe mbar besimtarëve musliman që të agjërojmë ditën e Arafatit, të shoqërojmë atë me punë të mira, e cila këtë ditë i bjen të jetë me datë 27 që është dita e martë Allahu Gjellëshanu në i lehtësop, a gjërimin e kësaj dite në mundësop që të bëjmë sa më shumë vepra të mira gjatë këtyre ditve si në ditën e Arafatit. Amin. Hekullu ko li hadha, estagëthirullah e li walekum, wale gjemil muslimin në kulli dhëmbë, fa estagëthiru e tubu i lehinne hu hu e të wabur rahim, bëni stikëfar Allahu Gjellëshanu.